këto 4 muaj, mi kam as në tokë, as në qilë. Më frike, em është me amale që... Po të të që mos peho. Së mëj me para më ndu. Më patët. E jem krejt. Të shokun. Këm thamë, ma mirë zotin, ma që mu kësë mu isti këti. Ose kjo e jiri, e ka jetën për pare. Ka ndra shumë. Për tash, përshë edhe vetë që së përmonë. Në qovë se që ndrëmë Valtoni këtu në Kosovë, është fundi për ta. Në kanë thonë me që Turki, në nuk e kemë këtë mundësi se është shumë e madhe. Po ju kësha lutë krejve që sa dhe pak është ka mundësi me në ndimu.